Unë kam në studio Brigida Gjikonin, shumë faleminderit që jeni këtu. Faleminderit ju. Brigida Gjikoni është një nga pak vajzat, madje mund të them një nga pak personat, të cilët unë shoh që mbajnë qëndrime që janë në harmoni me qëndrimet që unë mbaj. Dhe kështu që më vjen mirë që është ky fakt që është kështu. Ty duket kur mbaj unë qëndrim, mirë, unë kam kohë që s'mbaj qëndrime, kam refuzuar dhe themi protagonizmi mediatik. Po edhe heshtja e qëndrimesh. Është injorim. Ke drejt. Ke drejt për të. Por nuk dua ta shpjegoj pse kam heqë dorë nga protagonizmi mediatik. Edhe le të interpretojnë heshtjen time. Unë sot kam ftuar për të folur për diçka që ka ndodhur me mijëra kilometra dhe po ndodh me mijëra kilometra larg. Është fjala për atë që po ndodh në Iran. Dhe unë ty të përfitroj si një nga ato gratë zonja aty, edhe një Iran të qofë, duke du luftuar me ato vajzat e Iranit atje. Ti kështë bërë një shnim, edhe shnim të gjatë edhe mua më bërqeve e shnimi, nuk pa shnim e tjera, ndoshta ka pas shnim e tjera, lidhë ma të njëjarje? Me se kam parën, ja. Si shpjegohet? Shpjegohet që firma shqiptare është pjesë e shoqërisë shqiptare dhe ajo po kalon këtë sëmundje që po kalon shoqëria shqiptare. Një sëmundje ku mund të reagoj vetëm ku ka drama të mëdhaja, në i përdunim dhe në i vrasje, dhe ato reagime ka thjesht ku ka ndodhur gjoja, del në rrugë, proteston dhe shkon prapë në shtëpi dhe merret me idhullin e zakonshëm që janë vajzat e bëra të televizionit, çantat firmato, telenovelat, pak mund të kesh gra që punojnë me veten dhe punojnë dhe shikojnë që mos jenë pjesë e kësaj epoke të smurë dhe këtij vendi të smurë. Nëse mund të ketë njerëz që nuk e dinë për çfarë po flasin sepse nuk e dinë çfarë po ndodh në Iran. Unë supozoj që s'ka po, ndoshta mund të ketë ndonjë. Në Iran përpara 10 ditësh le të themi, një vajzë me origjinë kurde, po banore e Iranit, u kap nga policia e moralit. Në Iran ekziston një polici që quhet policia e moralit, ëh. Është tamam kështu emri, policia e moralit. Është emër Orwellian. Edhe kjo polici ka për detyrë që të vëzhgojë në rrugë sjelljen e njerëzve, po sidomos të grave, dhe sidomos veshjen e grave. Dhe këtë vajzën, me origjinë kurde, e kam parë me ferexhen të zhvendosur pak dhe i baluke, po. Për këtë arsye e morën, e shoqëruan polici dhe atje ajo diq. Policia pretendojnë që ka vdekur për një infarkt që i ndodhi, qëlloj që i ndodhi në atë moment, por është një version që është i pabesueshëm, e mira iranian ka dalë në rrugë bashkë me këta, në mënyrë të pabesueshme për mua, ka dalë edhe vajzat e reja që ju po i shihni edhe në ekran, që po demonstrojnë në mënyrën e tyre edhe për të shprehur atë, si thua, pakënaqësinë apo mos pajtimin me atë që ka ndodhur. Këto vajza po djegin ferexhet e tyre. Është një gjest fantastik. Nuk ka lidhje me islamin, por është gjest fantastik. Ato celebrojnë, le të themi, zemërimin e tyre ndaj nënshtrimit të grave në Iran. Dhe është gjest fantastik sepse dhe është madhështor, do mbetet në histori pasi është hera e parë që kemi një protest grash për feminizmin në Iran. Nuk ka pasur që në 79-ën, që është vën ky regjim që është tani deri më sot, asnjëherë gratë e Iranit nuk kanë protestuar. Zero. Që dihet kush lexon e di se si ka qenë Irani para 79-s, domethënë këto janë vajza dhe mbesa të gjysheve të emancipuara. Ne dimë që deri në 79-n Irani ka pas një emancipim të grave, ka qenë shahu që ka qenë në krye të këtij vendi dhe ka pas shkonin në plazh, shkonin në ndeshje futbolli, në për klube sportive, ndërsa tani kanë çdo gjë të ndaluar. Kanë të ndaluar të shkojnë në klube sportive, në stadiume, në salla olimpike, kanë të ndaluar të shkojnë në plazh. Kanë këtë të famshëm polici morali që i kontrollon i doli Ballukja. Përpara 3 vitesh një vajzë nga që ishte shumë e dashuruar me skuadrën e vet futbollit u vesh si djalë dhe hyri në stadium, e zbuluan dhe e dënuan me burgim dhe ajo dogji veten, vdiq. Një avokate iraniane që mbron të gjithë gratë që u del Ballukja nga Shamia është dënuar me 34 vjet burg dhe me 140 kamzhiqe, sepse ata përdorin dhe burgun dhe kamzhikun. I kanë të gjitha format sa më regrese për t'i mbajtur gjithmonë këto si qënje
të kategorisë dhe të dorës së dytë gratë? Un për gjithë e kam një pak anajsi me pjesën më shlimarë dhe më Shqipëria. Un kur them në gjithë kritike për islami, si shtetë dhe për zdo gjithë tjetë gjanëm, si shtuat dhe ti. Po. Ma hidhen në fytë, edhe kur them në gjithë lidhë me Ferexhet, mbaj qëndrimin tim. Ndërsa ky është rasti që shumë musliman, sidomos gra muslimane, duhet mbajnë qëndrimin e tyre, nuk kam parë asnjë lloj solidariteti. Unë reagova parëmbrëmë dhe rreth orës 1 natës, bëra një video në fakt, duke prerë flokët e mia që i kisha zgjatur në fakt, dhe e hodha në rrjet për të treguar dhe vura dhe aty sipër mora guximin të vija siglin që Shqipëria është me ju, anglisht, dhe e shpërndava sepse më pa taksi, se po flas me gjuhë popullore, më pa taksi që përveç Shqipërisë, Maqedonisë dhe Kosovës, të gjitha vendet e Ballkanit dhe të Evropës po e po, edhe kudo ku ka gra, pati një reagim qoftë dhe simbolik me prerje flokësh, në rjetë ose të dalësh afër ambasadës së Iranit, pavarësisht se ne kemi bosh po është si godin, don pati një reagim. Vetëm Shqipëria, Maqedonia dhe Kosova nuk janë bashkuar, gratë po flas, nuk janë bashkuar me këtë revolucion madhështor që po ndodh gruas në botë. Sepse grua nuk na bashkon feja, nuk na bashkon as kombi, as gjua. Don gratë kanë të njëjtat problematika, të njëjtat, don duhet patjetër që në një mënyrë ose një mënyrë tjetër, ne që përpiqemi gjëra të shkojmë drejt Evropës, që e imitojmë Evropën dhe pjesën e degraduar të Evropës me botokse, me çanta, firmato e tjere tjere, ne na mungon shpirti. Na mungon shpirti që në këtë lloj rasti që është flagrant dhe që mjafton të shikosh video dhe ti vetëm mund të prekësh dhe të përlotesh, sepse parëmbrëm është vrarë dhe një vajzë tjetër, një nga personazhet më qendrestare, një vajzë me bishtalet të verdh, 20 vjeçe, dolin protest pa shamin e famshme, dhe u ekzekutua me 6 pluma nga policia dhe ka shumë të vdekur, por informacioni është zero se kanë prerë dhe internetin. Don aty është vetëm shpirti i tyre e di çfarë po heq them unë. Vetëm se unë nuk e di nëse ti ndoshta beson që atje mundon ndonjë diçka, por unë nuk kam pikën e shpresës se atje mundon ndonjë diçka. Se janë regjime të mbyllura si Korea e Veriut, si Irani. Regjimet janë të forta. Dhe Irani demonstrimet ka... duke zhur janë disa mira, dhe ok, janë disa mira, po Irani është vendi madhë. Disa mira nuk është janë dhe gjemë madhë. Ka 84 milion banor, po unë them që edhe tani për para 2 orës, pash Euronewsin dhe thoshte që vazhdojnë protestat fuqishëm në Iran dhe kanë ndarë dhe studentë të universiteteve. Biles, deri parë mbrëm, kanë qenë 74 veta të vrarë dhe shumica e tyre janë djemë. Ka dhe vajza shumë vajza të vrara, por janë ndjem dhe ka filluar është bërë si virale, don vajzat presin flokët në shtëpitë e tyre në errësirë dhe e shpërndajnë, don ka dhe proteste shtëpie, ka dhe proteste rruge dhe unë mendoj që kjo është akumuluar në vite, prandaj thashë që këto janë vajza që gjyshet i kanë të emancipuara. Si dhe ne në Shqipëri, sepse unë kam përshtypjen që kemi ardhur një raport tani që gjyshet tona janë lexuara dhe mamat tona, kurse vajzat dhe gratë e kësaj epoke në Shqipëri pak ke të lexuara. Edhe ne ama ne e kemi nga qepi, ato e kanë nga halli. Ndjes që janë kaq e ashpër me këtë realitet. Shumë e ashpër je, po edhe unë duhet të përsëris edhe një herë, duhet të bëjmë edhe unë i ashpër, sepse unë kam pritur unë nuk pres që vajzat muslimane shqiptare që janë të mbuluara, okay, po e quaj që është vendimi i tyre. Nuk pres nga to që, le të themi, të gëzohen që këto po djegin Ferexhen, po të gëzohen dhe të solidarizohen me faktin që ato nuk po pranojnë të nështrojnë dhe po reagojnë. Nuk del as njëra. Nuk po dalin në gratë civile, më falë, jo të dalin ato me shami. Ti nuk e thënë për tete, kur ke thënë që Shqipëria është me ju. Okej, është një mesazh. Ka, unë mendoj që, jo, është bërë virale si video, nuk është asgjë për të mburë, si nuk është një kenasi. Biles mua më vjen turp, vjen keq, që përfundoj unë gjithmonë të duket sikur jam ekshibicioniste, duat bëj gjëra. Por, kjo ka 10 ditë që zjen Irani, unë kam bërë një hap mbrapa në lidhje me aktivizmin, sidomos të gruas shqiptare, sepse them, unë e bëra timen, jo se e bëra sa duhet, po aq sa munda e bëra. Por pash që kishe një heshtje totale nga gjithë gratë politikës që nuk presë në një gjë fare, të jemi sinqerë, sepse janë gjitha gratë e mëruara dhe nuk janë aty, sepse janë rritur vetë dhe kanë rritur vetë aty për vlerave të tyre. Ska si një?
asnjë, nuk ti. Janë thjesht se kush është e bindur dhe nuk i ha probleme kryetarit, ajo është aty. Nuk besoj se ka gra aty që janë prej meritave personale dhe prej grintës ose prej mënyrës komunikimit personal. Nëse unë do të thoja, gjo, Brizeta, me ndohë dhe njërë, më gjej një, nuk gjej ndohë asnjë. Asnjë. Që momenti që janë produkte të mekanizmit të emrimit nga burrat dhe jo produkte të qarjes vetë asaj situate. Dhe kuotat, se si ato emrohen parlament, janë kuota të përcaktuara me ligjë. Që aty, parashisht dhe qeveria jonë ka shumicën e grave ministre, ato për vendimin tim janë të gjitha kukulla dhe janë në zbatim të kryeministrit, si dhe deputetet. Është disa të herë që e them, në fakt, mjafton të shikosh që kur janë ato ministre dhe kur ka shumicë grash në parlament, ndryshe nga sesionet e mërparshme, për hir të vërtetës, duna familje shtuar, problemet e grave në call centra, në profesioneri, në fshatra, në katunde, ku do ku janë gratë, janë të thelluar, varfëreshe të thelluar, do nuk ka sërse ato janë aty dhe vërtet kanë sill një produkt, kanë emancipuar shoqërinë, kanë lobuar për gratë, për ndihmë sociale, për ndihmë ekonomike, për çdo gjë fare zero. Prandaj them, po të ishte përkthyer ekzistenca e tyre në krye të shtetit, që është realisht, ose në parlament, në emancipim real të gruas shqiptare, halal, ato vërtet, edhe pse janë të emëruar, kanë bërë diçka. Por ato nuk kanë zhgënjur, janë atje si të emëruara dhe sillen si të emëruara dhe janë vetëm ke pazari tyre, ke çantat tyre firmato, ke rraqet që veshin, ke kotësia, ke gjitha. Te botoksi. Po, ajo është. Po ti je kundër botoksit? Totalisht kundër. Unë vlerësoj shumë shpirtrat e bukur, pastaj fytyrat janë zgjidhje të Perëndisë. Duke qenë që edhe besoj. A, me fjallë, nuk më ndodhi kur që ti edhe mbas, le themi, 10, 15, 20, 20... Absolutisht kur. Ka, di që di, se unë nuk e kam ndjekur shumë, nga që... Pa. Nga që nuk e kam grua, në Perëndim, ka gra që... Unë... Mbajnë të qëndrimi që mbanë ti? Besoj se duhet këtë, pa ti edhe që ka. Pa ti edhe që ka. Jo, interesu mirë, kam shtu e një... Nuk ka asë një. Unë është qasja ime personale. Oke, oke. Pa. Po besoj se unë para një muaj ishe në mëni për një ashtu e pune dhe rritë vërtetës nuk ku doj që heca, sepse mua më pëlqen të hecë në këmë, si çdo njëri ku shkon jashtë do të aprek nga afër vëndin, edhe ndonja gati një javë, edhe në Itali që shkoj shpesh, nuk shoh një raport kaq të frikshëm grash të bëra. Ka, pa tjetër që ka, sidomos në këto lagjit periferike, në Napoli kam parë edhe në një vend tjetër, por raport që është i abuzimit që po bën gruaja duke e trajtuar veten si objekt seksi, të dëshirueshme nga mashkulli dhe kështu e lidh ekzistencën e saj si qenie e pavarur, mua më tmerron. Do që nga abuzët, që nga mollzat, që nga trupi, nga të gjitha, patjetër njeriu kurohet për paraqitjen e jashtme, por gjithmonë funksion të shpirtit të vet. Jo në funksion për të bërë e aksesueshme nga meshkuj dhe për të bërë hajër dhe për t'i bërë zili shoqes. Po mirë, pse do e qërtoj një grua që një morë saktuar, bërë një ndërhyrje, le themi, të moderuar? Nuk e qërtoj. Mendoj që do ishe më mirë të kuron të shpirtin edhe mëndje, të dhe njerëzit. Unë mendoj që e kanë vetëvlerësimin e kanë shumë të ullët, sepse njeri u shrehat me vetën çdo moshë. Unë tani në moshën që jam, për pak bëj 53 vjeç, nuk mund të konkuroj brezin e vajzave të reja. Më në fund një grua në këtë botë që e thotë moshën pa problem farë. Se kam problem, se kam problem. Jam rahat me veten, me gjithë të mira dhe të këqijat e mia, po... Gjo, ka ropë shumë, pardon, rrotull me në rrugë, për dhe njërës që... Unë nuk kam në një hojtë saktuar, për më thonë, gjo, ndjekin televizion e thotë, bëj një botoks, se kam rrugë dhe mija. Mua pëlqejnë se janë të mija. Po që e thua, se ke marë borsh. Mirë po, jo, ma tentojnë më mbushin mëndin që okej, intervetimi, leximi që i bëndë ti situatës është okej, po problemi është ti e në televizionet, në televizionet kjo ndodhë. E në fakt, gjithë televizionet e botës kjo ndodhë. Jo në të gjithë. Ha? Në aftonë shoshë rajunon, të shtu në djelë, është një vajzë, një grua. Kush ka rrudha të fu tani i eqë, se mos t'i eqë? Tani varet, më kuptom, varet dhe si është vetë një riu t'i ke gazetare nga mëtë njërat në Itali, Lili Gruber, që djetë që ka vëndorë në fytyrë. është gjithë e personale, unë zhutëhem zhë një ri, ata në qëse kjo gjë i bënd t'i rehat me veten, shumë mirë, po kam përshypjen se nuk është se gjenë rehat me veten.
Te duke sikur ke bërë botë kështu. Un kam duke qenë mamaja nga Korça dhe mua më pëlqen ushqimi, gatuaj edhe vetë mirë edhe çfarë ha barku nxjerrë edhe fytyrat, nuk është se i kam vetë nga. Zot, më fjalë, po ti ishe për ty ti do ndërtoje një polici morali të vitit. Ja, kurrë kjo. Ja. E pranoj njerëzit siç janë absolutisht. Ja, po përfituroj unë tani. Ja, po, të vërtetë. Me gallat. Ja, edhe unë di. Polic morali që të shofi që ti ke për botox? Po, ti majtas, fidjata. Unë do të dilja në protest. Unë do të dilja në protest. Dhe do bëja botox, do filmoja veden. Do kishin në kra shumë gratë të medjave të politikës shqiptare. Jo, si të shofi atje, në ndërkoj që ne flasim atje në Iran, unë si natyrë, jam një natyrë brezida që, të temi, impenjative, më fjalë, unë vras mendjen edhe provoj empati edhe për popull që janë larg meje, sidomos kur ata mbrojnë kauza që mua m'pëlqejnë. Edhe shoh situatën e tyre shumë të vështirë, sepse ai regjim është njësoj si regjimi komunist, nuk e di, 53 vjeç, e ke jetuar. E ke jetuar regjimin komunist. Të bëjë një protest në regjimi komunisti që një gjej e pa imaginushme, dhe ata janë herojnë të mi dhe heroinat të mi, ato vajza dhe ato quna që dalin në Iran, dhe herojnë të tjilë nuk gjenë Shqipëri. Po, pa tjetë që nuk gjenë, sepse jemi kalbëzuar si shëqëri. Po, unë them, ndoshta kjo është dhe fillimi, ndonë kjo është dhe fundi, dhe pastaj, mbas fundit vjen fillimi. Gjo sistem ka kalbëzimin e ti. Rama përmend shpesh sistemi e kaluar, Meta më pak, Berisha akoma më pak, sepse kanë halle të tjera, dhe mua më duket e te lodhë dhe konsumuar si teze Ramës. Mos harojmë që ka 80 vjetë që ai sistem ka ekzistuar, ka filluar të ekzistojë para 80 vjetësh, ke 30 vjetë me këtë sistem tani, dhe unë them që Rama duhet të flasë për sistemin e tanishëm, nuk ka më pse të fshihet mbrapa një 5 vjeçare të kaluar, është bërë shumtuar si teze ti që një 12 me të kaluarën. Kurse sa për këtë të Iranit, unë mendoj që ka shpresë. E di pse them që kam shpresë, sepse aty ka kohë që vlon. Dhe unë them dhe izolimi që është bërë Iranit nga ndërkombëtarët, sepse ka kohë që është izoluar, që është një krizë madhe dhe ekonomike, dhe ne dim që kur bashkohet ekonomikja me moralen e brëndshme, me lirinë personale, pa tjetër që kemi risi, kemi revolucione. Unë po shoh shoqërinë iraniane më të sofistikuar dhe më të përgatitur se sa shoqëria serbe, këto ruse. Serbe po. Ruse, unë shoh rusë tani në tre thanë që aty është një situatë ku disa rusë po protestojnë. Me mira dhe të tjerë po marrin makinat për tiku, po shoh rehatin. Mungon shpirti sakrificës të popullit rus. Ose ndoshta mungon edhe vetdia, se duhet të keshin vetdije mbi bazën e cilës vetdia. Ti gati sakrifikosh. Nga një pushteti ta vrasin dhe vetdijen, se të njëjtën gjë po ndodhet në Shqipëri. Edhe në Shqipëri ka një largim të madh të shqiptarëve. Është e heshtur, okay, nuk është masive. Tu mund protestosh, ti nuk rrezikon po të protestosh. Tjetër, por këtu të kanë kapur dhe protestën, Nuçi. Tu i kanë kapur të gjitha. Tu dhe protestën, me këtë do dalësh? Të dalësh me Berishën, me Metën, me këtë do dalësh? Se sa del, ajo të kapë protesta. Në këtu është kapur media, është kapur biznesi, është kapur politika, janë kapur protestat. Në këtu jeni një gjendje amoke, dhe në si amok, më falë, si të avam, si gjendje amoku, si gangren. Në ti je i gangrenizuar si shëqëri. Unë prandajtëm dhe shpesh që dhe Rama përpichet jo bën rrugë, jo bën sheshe, bën gjëra. Por morali kombëtar i shqiptarëve është i zhbër, është i konsumuar, është i lodhur, është i dëshpëruar. Dhe unë gjithmonë e gjej gjenesën vetëm në një vend, ke mos ndëshkimi i krimit në politikë. Po të kishte reaguar spaku që ka 3 vjetë që është në punë, ka 3 vjetë dhe nuk mund thonë ata, ju po saja morëm dorën, të tërë prokurorët që janë në spak, kanë qënë prokuror karriere, kanë ardhur aty në gatishmëri nëmër një që direkt marrin masa. Ndërkohë kanë 3 vjetë, nuk bëjnë asgjë. Prashisin ujë dhe japin kohë mafjes politikës të mbyllë pazaret, të vëzhduk provat, të kaloj afate, të bëjnë gjithë shka. Dhe unë themë që këtu është gangrena e popullit shqiptar që është i neveritur, është i heshtur, është i tërhequr dhe braktisë Shqiprinë. Se thot Rama, do japë 30.000 pound, dhe thot atyre kuksian, vetëm, jo, 30.000 pound që shkonin Angli, hidin në Shqipëri. Ironike, cinike, nuk është puna ke leke, tu s'ka moral, tu s'ka duk prona, shpia, qëtësia, reatia, familia, tu s'ka duk.
Ti kjo është, do, është rehatia shpirtërore, nuk është puna ke lekët, këtë 30.000 pound që. Tani yes. Që mori zjarë, duhet të mbyllim. Po, një nga Vlora në fund e marim zjarë. So, një nga Korça, një nga Vlora. Po, këshu është kërë i këtë dy prindrit. Ishte, mi që kërën e si që të padhe du. Edhe për mua. Mirë dhe rekyrë fund një programit Arnaudistan për sonde, ku kam pasu dëftuar Primo Shlakun, për para Brigjita Gjikonit, kam pasu dëftuar dhe Belin Kliqin. Bashdo shihemi pas nesër, në orë 21.00, si gjithmonë, dhe atëre, tungë.